Është rikthyer pas shumë vitesh në qendrën kulturore të fëmijëve Gjergj Lacaj në Lezhë, teatri i kukullave. Fëmijët e Lezhës, sipas një grafiku, kanë ndjekur shfaqjen e parë, Kësul Kuqa, ndërsa emocionet e kësaj shfaqje dhe kontaktin e drejtë për drejtë midis fëmijëve dhe personazheve e ndjen menjëherë, duke parë sytë e voglushëve. Fëmijët e kopshtit të moshave të ndryshme kanë qenë vizitorët e radhës të teatrit, shfaqje e cila pasi të përfundoi pikërisht për të gjithë voglushët e Lezhës, do të zvendësohet me një tjetër. Shfaqja e realizuar nga stafi i Qendrës Kulturore të Fëmijëve, Pallati i Kulturës, por edhe personazhe jashtë këtyre institucioneve, është ofruar pa pagesë si një dhuratë nga ana e Bashkisë së Lezhës dhe stafi i saj, sektori i kulturës, për festat e fundvitit. Shfaqjet do të vazhdojnë edhe në kopshtet dhe shkollat fillore në të gjitha njësitë administrative, pasi teatri është konceptuar të lëviz drejt fëmijëve, ka theksuar Marcel Lacaj, përgjegjës i Qendrës Kulturore të Fëmijëve Lezhë. Dashmësi e madhe që jo me dhënë shfaqjen e parë, se vërtet e dha me shfaqjen e parë simbolike, po shumë e rëndësishme që me viju puna. Dhe në këtë kuadër, na kena dhënë shfaqjet e para për tre kopshtet publike. Dhe të shtinë e të e vazhdu shfaqet me kopshet jo publike, pra me kopshet private. Jo veç në bashkin e vogën, njësin administrative me të vjetën qytet të Lezhës, por në të gjithë bashkin e madhe, pra edhe në nën njësit administrative, dhe të ketë shfaqe për kopshet publike dhe jo publike. Të shkori edhe në përfshatra. Pa tjetër, për asy se kemi ba portative. Teatri i kukullave në Lezhë do të rikthehej pas 30 vitesh. Mungesë.